Projekt bugjeti parashikon ndërtimin e disa rrugëve në Kamës, Paskuqan, Valias dhe Bathore. Janë parashikuar të ndërtohen rrugë që janë të ndërtuara më parë, pra qartas tender për të grabitur fondet. Një pjesë tjetër janë oborre dhe rrugë private të rilindasve, të cilët kanë kontribuar për vjedhjen e votave me 14 maj. Në një inspektim të bërë nga anajon në rrugën Rilindja, duke qarë që rruga është ndërtuar më parë, projekti paraqitet sikur do të ndërtohet në vazhdim. Pra qartë ky projekt buxhet nuk i vjen në ndihmë banorëve të Kamzës dhe nevoja për ndërhyrje në infrastrukturën reale, por vetëm për të mbushur xhepat e kryetarit të bashkisë. Kjo është mbledhja e pestë që ne nuk kemi në dispozicion rregullore në Këshillin Bashkiak, që mund të veprojmë duke pasur parasysh këtë rregullore dhe ligje, dhe jo mbi tekat apo qëndrimet e kryetarit. Këshilli Bashkiak është një organ kolegjial, pra parlament lokal, dhe si i tillë vendimet duhet të kalojnë në filtrin e komisioneve përkatëse. Mbledhja e këshillit nuk mund të zhvillohet pa praninë e medias, publikut dhe kujdo që është interesuar. Mbledhja e këshillit bashkiak nuk mund të zhvillohet online, pasi kjo gjë nuk është miratuar më parë nga këshilli bashkiak. Vendi nuk është në gjendje të jashtëzakonshme apo në një pandemi. Të tilla mbledhje sekrete do t'i kishte zili edhe Zelenski.